Po shemë dhe ku mi dhru dika, qatë shumë e ku më lëndu, edhe shkë i kërkoj falje, nuk ma pa në allalë, qka dhe ku me bohe? Kur gjo, prap nesër i kërkoj falje, prap pas nesër, e qonë dika tjetër. Shumë shpenë. Ja, veç hak zban me ma. Hak zban? Ja, ja. Shkjo në pojente, di du me thonë, dajma ti me du të me qenë pozitiv. Hos në dhamë, me mendu mirë për vetën, se në që fse ti nuk ja falë, nuk mendon mirë për vetën, se vetën se ban problem. Ja, shpullaj nesër të vinë, ban problem. Kujti ban e problem? Vetës, familjes, nanës, babën. Ku ka maketë se ti me him belame dhe një nanën të andë me gjithë për ditë të kajtë? A ka maketë si kjo? A në ka jetë? Por atë qka këfalja, puna me madhe që mundet me vëndi kështë. Nuk ta falë, a gjithë se dati vinë të unë. Se më gënë mund se dati, kina me a gjithë në njërë, se a nuk ka guri edhe njëra. Veç do të me a gjithë mënirën se si. Në me thonë, dhejma duhet me insistu me kërku falje për njerëzë. Allah është për bleft. Në bëjnë i Allah. Unë e dhe të kështu pak, Belejnë, o dhezë, me tushë që ta në lidhe me pikën tane. Në kujtojtë fjale imë një temiju të regonë për disa njerët të cilët, thot, i kami në hak, dikuj. Pas ta unë jam penduar në karë keqardhe, edhe do të ja këthej hakin. Mirë po, thot, nëse ndodhë që unë e shpalosi, i tham ati, se ty të ka marrë gibet, kam përguju tyje, na për të ubime dhe me gjithra po ndejtura. Po që se unë e shpalosi, aj, më shumë, qka, më lefoset, e nërvëzot, se të cëdo është metoda ma e mirë, thot, nëse ta mërmenja, se me të vërtet, këtësot gjendja, nuk ka nevoj mi shpalos. Atere, si kompenzin dhe kësaj, me gjithra të kujk i bo gibet, fillon me lavdru, me folë fjallë të mira. Kjo është shumë i mirë, është modest, është i sesëm, me shprejt deri sa të binde si se ti ki dalë hakësh në esaj. Por do dhe këtë forma, duke lafdrua ta, apo duke dhonë dishka dhe një lëmosh në emrë të ti, me shprejt se te dykun kjarit, edhepse esenës është, duesh me kërku direkt alallakt. Allah i dhe mas mitë.